Në mbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko, rikthehemi sërish së bashku në episodin e tretë të një prej ngjarjeve më të rënda të 30 viteve të fundit. Është masakra e Kozarës, një ngjarje ndodhur me 9 dhe 10 shkur të vitit 2006. Një prej ngjarjeve enigmatike, një prej ngjarjeve e cila ende sot, pavarësisht se kanë kaluar 15 vite, është një ngjarje e mbuluar me mister dhe e pasbardhur dhe e pasbuluar. Një ngjarje për cilën gjykatat sillen në një rreth vicios pa dhënë një përgjigje përfundimtare me prova dhe fakte të besueshme, me prova dhe fakte ligjore për të dënuar dhe për të identifikuar autorin e ngjarjes. Është një ngjarje e cila ka tre viktima: Shpëtim Marra 32 vjeç, Florie Marra në atë kohë 24 vjeç, dhe ishte 7 zën 4 muajshe. Artiol Marra, djali i tyre i mitur 2 vjeç e 4 muaj. Ndërkohë, do doja të tregojmë dhe pozicionimin e viktimave pasi janë gjetur nga ana e familjarëve nëpërmjet tabelës fotografike të dokumentuar nga policia. Në pozicionin e poshtëm është gjetur e krusur në tentativë për të shpëtuar plumbave Florie Marra, 24 vjeç. Djali i vogël ka qenë mbuluar me batanie, Artioli, 2 vjeç e 4 muaj. Shpëtimi me pultin e televizorit në duar ka qenë i pozicionuar në anën e djathtë të divanit në momentin kur është qelluar nga autori. Ndërkohë do doja t'ju tregoja edhe grafikën e rindërtuar nga ana jonë për ta kuptuar më mirë të gjithë këtë skenë krimi. Floria, Artioli dhe Shpëtim Marra. Një ngjarje shumë e rëndë, e cila tronditi jo vetëm Kuçovën, Beratin, por gjithë opinionin publik në Shqipëri. Një ngjarje për cilën është folur shumë, janë dhënë shumë versione, shumë pista dhe shumë të dhëna, por asnjëherë e zbuluar. Nuk është zbuluar, megjithse flasim, nuk është zbuluar autori. Megjithse është arrestuar një person, vëllai i Shpëtim Marrës, si autor i dyshuar i kësaj ngjarje, gjykata kushtetuese me dy vendime të ndryshme i ka shpallur dhe i ka vlerësuar provat me cilat është arrestuar Luan Marra si absolutisht të pavlefshme. Janë 8 apo 9 vendime gjykate në tërsi të cilat flasin për këtë çështje, por një çështje e cila nuk ka një përfundim. Aktualisht që flasim është në gjykatën e lartë. Ne do flasim sot në episodin e tretë për të dhënat e tjera, për faktet e tjera, për dëshmitë e tjera nga kjo histori. E sigurisht do flasim dhe me Luan Marra, një intervistë zhvilluar me të, me telefon nga burgu i Peqinit, në pamundësi për ta intervistuar përballë në burgun e Peqinit, ne kemi zhvilluar bisedën me të nëpërmjet telefonit. Luani tha, ka bërë marrëdhënie me Florin. Thash, në turp kështi. Po e di qatë bëjmë dhe, thash, në bëjtë qatë dush. Ti, thash, mua, thash, në bëjtë qatë dush. Unë jam, thash. Po turp kështi, thash, në pëllave që panë zirë. Kur marrëdhënie i ti me Luani me nusër? Janë fakte të kryera nga prokuroria. Janë të shkruara si u ka dashur qefi policisë dhe prokurorisë. Këto gjera. Po që marrëdhënie, unë hedh 100 firma, jo unë, po e gjithë familja ime. Nuk kemi qenë të tillë, edhe nuk kemi. Analizat, ekspertiza, çfarë thon ato, siguron me babanë e tia, se jë bënd gjitha ato. Fetusi rezulton jetë, se tu është i babajt vetë, naturali shpëtimit, dhe ju i dhe tjetër, rëzon shumë gjëra nuk të histori. Sonte do flasim vetëm për dëshmit, para dhe pas ngjarjes të Luan Marrës. Marrja në pyetje intensive për gjatë muajit tetor të vitit 2006 dhe dita kur ai ka pranuar krimin si pas oficerve të policisë gjyqësore.
pretendime për pranimin e krimit të datës 30 tetor të vitit 2006 u hodhën poshtë me një herë nga Luan Marra në seancën e vlerësimit të masës së sigurisë, ku ai ka refuzuar se ishte autori dhe ka pretenduar se ndaj tij ishte ushtruar dhunë. Ti ndjekim hap pas hapi të gjithë deklaratat.
Për para se sa të kalojmë tek intervista me Luan Marën, do doja të ndiqnit deklarimet që ai ka bërë me 13 dhe 14 tetor të vitit 2006 për para oficerit të policisë gjyqësore Sokol Bishga, i pyetur nga ana e këtij të fundit rreth ngjarjes dhe rreth dyshimeve që ai mund të kishte se çfarë kishte ndodhur me vëllain, kunatën dhe nipin. Ndiqeni. Ju kohët e fundit keni rënë shumë në peshë dhe jeni shumë i shqetësuar. Qëndroni me mbyllur në vetvete. Pse ndodh kjo tek ty? Është e vërtet që unë pas ndodhjes së ngjarjes kam qenë i mbyllur dhe i veçuar. Kjo për arsye se gjithmonë mendoj për atë që ka ndodhur. Kam vërejtur edhe shokët, më janë larguar në një farë mënyre dhe veçanërisht më është larguar shoku më i mirë që kam pasur, Shkëlqi Mara. Arsyet se pse më është larguar, unë nuk jam në gjendje t'i them. Por mbaj mend që kur kemi pasur të 40-at e ngjarjes, ai më ka thënë në lokal se edhe mua më ka pyetur policia dhe më ka thënë që t'i them Luanit se ku e ke fshehur automatikun. Dua të them tjetër që në ditën e ngjarjes, rreth orës 19:00, Shkëlqimi ka kaluar pranë shtëpisë tonë për të shkuar te shtëpia e Nazif Marrës, për të çuar një kapele për gocën e Nazifit. Shkëlqimi ka qenë me motor, por motori i tij nuk ishte drita. Prandaj, shtetasi Klodian Mara, së bashku me vëllain e Shkëlqimit, Erionin, ecnin përpara me makinë për t'i bërë dritë të rrugës së motorit. Kjo ka ndodhur rreth orës 19:00. Meqense kjo kohë ndoshta mund të jetë e afërt me kohën e ngjarjes, është një arsye më shumë që Shkëlqimi qëndron larg meje. A mund të më thoni me saktësi gjithë lëvizjet tuaja në datën 9 shkurt 2006, duke më thënë çdo lësi të veprimeve tuaja? Rreth orës 8 ka ardhur shpëtimi me motor te shtëpia ime dhe i tha babait se do të shkonte në Kuçov dhe do të thyente 200 euro. Ndërkohë u ngrita dhe unë nga gjumi dhe shpëtimi më tha se a do të vishë edhe ti në qendër për të pirë ndonjë kafe. Unë i thash po dhe u nisëm së bashku për në qendër. Shkuam në lokal për të pirë kafe së bashku me Shkëlqi Marrën. Pasi pim kafe, shpëtimi na tha se unë do të shkoj në Kuçov për të thyer 200 euro, kurse ju rrini këtu se do të kthehem shpejt. Këtë bisedë dëgjoi edhe Shkëlqimi. Unë dhe Shkëlqimi pasi pim kafen, dolëm nga lokali dhe qëndruam të sheshi ku qëndrojnë furgonët. Kur po qëndronim aty, Shkëlqimi u shkëput nga unë dhe takoi Armando Marrën. Diçka biseduan me njëri tjetrin dhe Armando ja u largua duke hipur në furgon. Unë nuk u takova me Armandon, sepse nuk flasim me njëri tjetrin, për shkak të një debati që kishim bërë në muajin janar. Rreth orës 10 është kthyer shpëtimi nga Kuçova dhe unë i thash që ja të pim edhe një kafe, sepse dua të takoj pak vjehrin. Po shpëtimi më tha që unë nuk do të qëndroj, se kam pak djalin pa qejf. Por, ti kur të mbarosh më bëj një zile dhe vije të marrun. Në kohën që shpëtimi u largua, unë shkova e u futa në lokal së bashku me Shkëlqi Marrën, vëllain e tij Erionin me një kushërrin e tyre Altin Marrën, i cili nuk e di se e ka mbaruar shkollën e mesme ose jo, por di që është djali i ri dhe që banon në Havaleas. Pasi qëndruam rreth 30 minuta në kafene, erdhi vjehri im Sherif Xhelili së bashku me burrin e hallës time, kujtim Skrapaliu, dhe disa shokë të tyre. Unë shkëputa nga shokët me të cilët isha ulur dhe shkova dhe ula me vjehrin dhe personat e lartë përmendur. Rreth orës 11, kujtim Skrapaliu më mori me motor dhe më çoi në shtëpi, sepse edhe ai u kthye në shtëpinë tonë. Pasi piu kafe, kujtimi u largua, kurse ne hëngrëm drek së bashku në familje. Unë, nëna, babai dhe dhurata. Rreth orës 13, shkova tek shtëpia e shpëtimit dhe i thash që të shkonim të prisnim ca dru tek dhëndri i hallës, Mustafa Berberi. U nisëm së bashku me shpëtimin, shkuam tek shtëpia e Mustafait dhe filluam e prem drut deri në orën 15. Pastaj hëngrëm drek tek shtëpia e Mustafait. Rreth orës 16:30 u larguam për në shtëpi, sepse binte shumë shi. Në shtëpinë tonë kemi mbërritur rreth orës 17. Shpëtimi la motorin aty dhe unë ndërkohë u futa më shpejt se shpëtimi në shtëpi dhe shkova më njëherë pas sobës për t'u tharë, sepse isha shumë i lagur. Shpëtimi i tha babait se unë do të iki në shtëpi, sepse jam i lagur dhe po erdha përsëri mirë. Në të kundërt mos u bëni merak, po nuk erdha. Unë pasi u thava në sobë rreth orës 17:30, shkova tek shtëpia e shpëtimit për të parë se si e kishin djalin, sepse më tha shpëtimi se e kishin pa qejf. Kur mbërrita aty, pash që në shtëpi ishin shpëtimi me të shoqen dhe djalin. Piva një kafe, luajta pak me djalin dhe rreth orës 18:15 minuta u largova për në shtëpinë time. Në shpjegimet që po jap, nuk mund të them se jam shumë i sakt në orë fikse, por duke e matur kohën në mënyrë të përafërt, shprehem edhe lidhur me lëvizjet e mia. Në shtëpinë time kam mbërritur rreth orës 18:20 minuta. Në shtëpi kam qëndruar së bashku me prindrit dhe me motrën deri rreth orës 21.
dhe mbaj mend që pas kësaj ore, kemi rënë të gjithë për gjumë. Pasi kam shkuar në dhomën time për të fjetur, dhe deri ditën e nesërme në mëngjes, unë nuk kam bërë asnjë lëvizje natën. Në mëngjes jam ngritur rreth orës 7:30, se dëgjova të bërtiturat e motrës sime dhe pastaj mora vesh për ngjarjen. Ju gjatë kohës që shpëtimi shkonte në Greqi, keni fjetur këtë shtëpia e shpëtimit. Cilat kanë qenë sjelljet tuaja gjatë kohës kur flinet aty në kohën që shpëtimi ishte në Greqi? Mua më ka thënë vetë shpëtimi që të shkoja në shtëpinë e tij. Unë fillimisht nuk e kam pranuar, sepse i thashë që do thonë njerëzit pse shkon e fle aty, po shpëtimi me baban më thanë që të shkosh dhe s'ke pse merresh me fjalët e njerëzve. Unë shkoja çdo natë në shtëpinë e tij, pasi kthehesha nga klubi rreth orës 19 ose 20. Kur shikoja që Floria me Çunin flinin, unë shkoja i bija në dhomën e pritjes. Dhe kur i gjeja zgjuar, shkoja luaja me Çunin. Bënim ndonjë muhabet me njëri tjetrin dhe pastaj shkonim e flinim, secili në dhomat e tyre. Ajo me Çunin flinte në dhomën e gjumit, kurse unë në dhomën e pritjes. Kur Floria me Çunin ishin zgjuar, unë bisedoja me të për gjëra të ndryshme, sepse kishim shumë konfidenca me njëri tjetrin. Në mëngjes ngrihesha rreth orës 7 ose 8 dhe ikja tek shtëpia e babait dhe merresha me aktivitet sipas mundësive që kisha. Për fjetjen time tek shtëpia e shpëtimit ishin në DNI edhe babai Florijes. Dua të them se sa herë që shkoja për të fjetur në shtëpinë e shpëtimit, dera e shtëpisë së tij qëndronte e mbyllur me çelës nga brenda. Unë sa herë që shkoja, trokisja ose i bija ziles. Floria, kur ishte zgjuar dhe ndodhej në kuzhinë, dilte dhe hapte derën. Por edhe kur flinte me djalin tek dhoma e vet, pasi të gjonte trokitjen time ose zilen e derës, ngrihej dhe hapte derën e jashtme. Mbaj mend se kur unë i bija ziles, Floria me gjithë se ngrije nga krevati e më hapte derën, ajo dilte me pijame nga dhoma e saj. Mbaj mend që pijamet i kishte me ngjyrë të bardhë dhe me topa të kuqe. Ju pak më lart keni thënë se një ndër mundësitë është se autori mund të jetë edhe njëri i afërt i familjes. Përse mendoni kështu? Kush mund ta bënte nga njerëzit e afërt të familjes? Çfarë arsyesh do të shërbenin për ta bërë një gjë të tillë? Çfarë dini për shpëtimin? Nëse ka pasur ndonjë problem serioz i cili mund të sillte një pasojë të tillë? A do të na thoni çfarë dini rreth kësaj pyetje? Dua të them se personi që ka bërë vrasjen duhet të ketë qenë i afërmi familjes, për faktin që pasi ai e ka ditur mirë që dera jashtme qëndronte e mbyllur, por e pa kyçur me çelës dhe vrasja e djalit të vogël është një arsye më shumë për të thënë se autori ka pasur frikë se fëmia, Artioli, mund ta ketë njohur, prandaj ka ekzekutuar gjithë pjesëtarët e familjes. Ju thoni se agresori e ka vrarë fëmijën Artiolin, për faktin se e ka njohur atë. Kush janë personat që ju mendoni nga familja juaj, por edhe nga të afërmit që Artioli mund t'i njihte? Gjithë personat që kanë qenë në shtëpinë e shpëtimit, Artioli i njihte, si nga shtëpia jonë edhe nga njerëzit e Florijes, duke filluar nga unë, prindrit e mi, vëllezrit, motrat, nipat, mbesat, nuset e xhaxhallarve dhe prindrit e Florijes, vëllezrit dhe motrat e saj. Të afërm të cilët Artioli mund t'i njihte janë edhe Armando Mara, Shkëlqimara dhe vëllai Shkëlqimit, Erioni. Këta i njihte sepse Shkëlqimi dhe Erioni kanë punuar në shtëpinë e shpëtimit, edhe Armandoja ka shkuar shpesh tek shtëpia e shpëtimit si njeri i afërm i yni. Meqense ju thoni se personi që ka bërë krimin ka qenë njeri i afërt i familjes, a mund të na e thoni se pse mund ta ketë bërë një gjë të tillë dhe kush mund të ketë qenë ai? Unë nuk e di se kush mund të ketë qenë autori i kësaj ngjarje. Megjithse, mendoj nga gjithë sa thash më lart, ai mund të ketë qenë njeri i afërt i familjes. Por një ndër njerëzit që mund ta ketë bërë këtë është edhe Armando Mara, për shkakun e prishjes së një krushqie për një vajzë që ai donte të fejohej. Për persona të tjerë nuk kam ndonjë dyshim. A i dini se nga bisedat e njerëzve të ndryshëm, njëri nga personat e afërt që mund të ketë bërë këtë ngjarje jeni ju? Çfarë mund na thoni lidhur për sa po pyeteni? Kjo që po thoni është e pabesueshme dhe e pavërtetë, si për mua dhe për të afërmit e mi, sepse unë nuk kam pasur asnjë arsye për ta bërë një gjë të tillë. Këtë e them me bindje të plot. Qysh nga koha që ka ndodhur ngjarja, a jeni takuar me Armandon? Çfarë keni biseduar me njëri tjetrin? Qysh kur ka ndodhur ngjarja, unë nuk jam takuar asnjëherë me Armandon. Pas ngjarjes e kam parë, jemi shkëmbyer. Fillimisht e kam përshëndetur, por më mbrapa as nuk e kam përshëndetur dhe as nuk i kam folur. Unë e kam takuar vetëm pas ditës së 5 të ndodhjes së ngjarjes në dhomat e shoqërimit, në komisariatin e policisë Kuçov, dhe pas ditës së 40 të ndodhjes së ngjarjes në dhomat e paraburgimit, në komisariatin e policisë Berat. Në të dy rastet që jemi takuar në këto ambiente, ai më ka pyetur se kush mund të ketë qenë autori i ngjarjes, por unë i kam thënë se nuk di gjë. Ndërsa, kur kemi qenë në ambiente të jashtme, unë nuk kam komunikuar me Armandon.
Kur Armandoja ju ka pyetur se kush mund të ketë bërë këtë ngjarje, ju pse nuk i thanë që e ke bërë ti Armando? Sepse më lart, na keni thënë që autori kësaj ngjarjeje mund të ketë qenë edhe Armandoja. Unë nuk e kam parë Armandon që ta ketë bërë këtë krim, por kam dyshimet e mia për të. Por 15 ditë më vonë, të paktën siç pretendojnë dokumentat në dosjen hetimore, me datën 29 tetor të vitit 2006, Luan Marra rimerret në pyetje, sërish nga oficeri i policisë gjyqësore Sokol Bizhga, ku ka dhënë shpjegime të tjera. Dhe mbi të gjitha, shpjegime të cilat lidhen me një debat të pretenduar nga ana e policisë, mes shpëtimit dhe Luanit për një borx të pashlyer. Por, Luan Marra ka pretenduar vazhdimisht sa ai nuk është marrë në pyetje atë ditë, por është thirrur në polici dhe është mbajtur që prej 3 ditëve para sa të pyetje. Pra që prej datës 26 tetor të vitit 2006 dhe marrja e parë në pyetje, një marrje në pyetje e cila nuk përfundon këtu, ka nisur me shkresa me datën 29 tetor. Ndiqeni. Çfarë mund na thoni lidhur me debatin që është bërë në shtëpinë e shpëtimit, kur ai është kthyer për herë të fundit nga Greqia? Dhe në këtë debat, sa persona keni qenë? Dhe në çfarë date dhe ore është bërë debati? Nuk mbaj mend që kur është kthyer shpëtimi nga Greqia për herën e fundit, unë të kem bërë ndonjë debat me të për çështje lekësh në shtëpinë e tij. Unë nuk i kam pasur lek borxh shpëtimit dhe nuk kisha përse të bëja debat me të. Kështu që edhe për datën dhe orën se kur mund të jetë zhvilluar ky debat, unë nuk kam se çfarë të them. A të ka thënë shpëtimi se unë të kam marrë në Greqi edhe në vitin 2004, edhe në vitin 2005 për të punuar, dhe lekët që mi ke borxh, duhet të mi kthesh? Unë dua të them se është e vërtet që shpëtimi më kam marrë në Greqi në vitin 2004 dhe 2005, por kur ika herën e dytë në Greqi, lekët që i kisha borxh, unë ja lava shpëtimit. Lekët të tjera nuk di që ti ke borxh. A të ka thënë shpëtimi kur është kthyer nga Greqia për të fundit në shtëpinë e tij, në debatin që keni bërë, se lekët që më ke borxh duhet të më kthesh sepse edhe unë jam në borxh? Siç e thash edhe më lart, unë nuk i kam pasur lek borxh shpëtimit dhe nuk më kujtohet që ai të ketë kërkuar një gjë të tillë. A të ka rënë në sy se shpëtimi kishte filluar të dyshonte në marrëdhëniet e tua me Florien? Shpëtimi asnjëherë nuk ka dyshuar për marrëdhëniet e mia me Florien dhe nuk kishte asnjë arsye se pse duhet të dyshonte. Unë dua të them se marrëdhëniet e mia me Florien kanë qenë të mira, si kunata me kunatin. Shpëtimi nuk ishte përse të dyshonte se unë kisha marrëdhënie intime me Florien. Pavarësisht se shpëtimi dyshonte ose jo, ti a ke pasur marrëdhënie intime me Florien dhe a keni bërë seks bashk? Unë nuk kam pasur marrëdhënie intime me Florien dhe nuk kemi bërë seks bashk. A i ka mbetur hatri Florijes kur nuk i keni kthyer lekët që i kishe bërë shpëtimit dhe a e ka shprehur ajo një gjë të tillë me ty? Unë nuk i kam pasur lek borxh shpëtimit, kështu që edhe Florijes nuk ishte se përse ti mbetej hatri për një gjë që nuk ekzistonte. A mund na thoni diçka për faktin kur një herë në mbrëmje, si shkoje zakonisht në shtëpinë e shpëtimit, kur ai ka qenë në Greqi, derën ta ka hapur Floria dhe ti e hedhur dhe e ke kapur nga gjoksi e pasaj ke mbyllur derën e jashtme? Jo, nuk është e vërtet. Unë nuk di që ta kem bërë një gjë të tillë. A ka pasur dyshime Iliri se kishe marrëdhënie të fsheta me Florien? Unë nuk di që Iliri të më ketë shprehur një gjë të tillë. Ai edhe mund të ketë pasur dyshime, por mua nuk mi ka thënë kur. Ndoshta dyshimet e ti mund të kenë qenë pasi mund t'ja ketë thënë ndonjë fjalë Majlinda. Cilat janë dyshimet që sipas teje ka pasur Majlinda për ty dhe Florien? Them që ajo ka dyshuar vetëm për faktin që unë flija tek shtëpia e shpëtimit, por ajo nuk më ka parë kur që unë të kryeja marrëdhënie seksuale me Florien. A të ka thënë shpëtimi ty që të mos flesh në më në shpinë time, sepse nga tani e mbrapa do të flej dhurata? Kur ta ka thënë këtë fjalë dhe në çfarë vendi keni qenë ti me shpëtimin? Këtë fjalë shpëtimi ma ka thënë përpara se të shkonte në Greqi për herë të fundit. Dua të saktësoj që për herë të fundit shpëtimi shkoi në Greqi në datën 15 nëntor 2005. Bisedën e lartë përmendur, me sa më kujtohet, e kemi bërë tek shtëpia e babait, ku kemi qenë të gjithë pjesëtarët e familjes, si unë, Shefqeti, Bajamja, Dhurata dhe Shpëtimi. Gruaja ime dhe e Shpëtimit nuk kanë qenë. Me sa kujtoj, Shpëtimi më ka thënë se ti Luan nuk do të shkosh më të flesh në shtëpinë time, sepse nga koha që unë do të shkoj në Greqi e mbrapa, aty do të flej Dhurata dhe jo ti Luan. Unë i thash se nuk kam se si të flej në shtëpinë tënde tani, sepse jam i martuar. Çfarë dini tjetër ju lidhur me ngjarjen që ka ndodhur në shtëpinë e shpëtimit?
Unë deri tani kam thënë shumë gjëra e hollësi, të cilat i kam thënë me përgjegjësi, por tani do të kërkoja nga ju që të shkruani për gjithë ato që tregova, të deklaroj. Çfarë do të deklaroni? Unë do të deklaroj se autori i ngjarjes së datës 9 shkur 2006 jam unë. Ky ishte proces verbal i datës 29 tetor të vitit 2006, ku nga personi i cili ka djeni për rrethanat e ngjarjes, Luan Marra tashmë ndryshon status dhe marrja e tij në pyetje në këtë moment ndërpritet bazuar në nenin 37 të kodit të procedurës penale. Të dy proces verbalet janë të kontestuara nga ana e Luan Marrës dhe avokatëve të mbrojtës disa ditë më vonë. Por çfarë ka ndodhur? Cila është dëshmia e cila është përdorur si provë e rëndësishme nga ana e policisë dhe e prokurorisë? Është një dëshmi e cila është e kontestuar tërësisht nga ana e të pandehurit Luan Marra. Bëhet fjalë për proces verbalin për marrjen e të dhënave nga persona ndaj të cilit zhvillohen hetimet në Kuçov, Berat, viti 2006, muaj tetor, data 30 ora 8, e marrë nga Sokol Bishga me detyrën e oficerit të policisë gjyqësore pranë policisë Berat. Në këtë proces verbal, Luan Marra shpjegon si pas Sokol Bishgës dhe Ermal Ziut, i cili më pas ka kryer dhe ndalimin e Luan Marrës, shpjegon se çfarë ka ndodhur. Është version i cili është përdorur nga prokuroria e Beratit, nga prokuroria e apelit dhe nga prokuroria e përgjithshme si një nga provat me të cilat është dënuar Luan Marra. Ndiqeni këtë proces verbal, kaq shumë të diskutuar dhe kaq shumë të kontestuar, ku flitet për motivin e ngjarjes, flitet gjithashtu dhe se kush e ka kryer dhe në çfarë rrethana e ka kryer krimin. Ndiqeni. A dëshironi të flisni në praninë e avokatit dhe me vullnet të lirë të deklaroni për të gjithë sa ka ndodhur në datën 9 shkur 2006? Po, unë dëshiroj të flas për gjithë çfarë ka ndodhur në datën 9 shkur 2006, edhe me praninë e avokatit. Çfarë mund na thoni lidhur me ngjarjen e datës 9 shkur 2006 dhe çfarë lehtësisht ligjore do të kërkoni përpara dhënies së shpjegimeve? Paraprakisht do të kërkoja gjithë mbrojtjen time sipas ligjeve dhe kodit penal dhe gjithë lehtësitë që më jep ligji, sepse jam penduar rënd për ngjarjen që kam kryer. A mund të na shpjegoni për gjithë rrethanat e ngjarjes së familjes së Shpëtim Marrës, duke na sqaruar ngjarjen si ka ndodhur? Po, unë do të shpjegoj se unë kam bërë këtë vrasje rreth orës 17:30 të datës 9 shkur 2006. Unë kam shkuar në shtëpinë e Shpëtimit, kam hyrë brenda, kam pirë një kafe dhe me Shpëtimin kam debatuar, sepse ai më tha, më ke kapur gruan. Unë i revoltuar dola nga shtëpia e Shpëtimit dhe shkova në shtëpinë time. Në shtëpi kam qëndruar deri rreth orës 19:00 dhe kam dëgjuar përjashta në rrugë që kërcitën dyert e një makine. Unë dola përjashta për ta parë se çfarë makine ishte dhe vura re se ishte një Benz i bardhë, i cili u largua. Meqense isha jashtë, unë me njëherë u nisa në drejtim të shtëpisë së Shpëtimit. Kur shkova pranë shtëpisë së tij, vajta dhe mora një armë automatike, e cila ishte fshehur jashtë shtëpisë së Shpëtimit, dhe u futa me njëherë brenda dhe qëllova në drejtim të pjesëtarëve të familjes. Pastaj dola përjashta dhe u largova në drejtim të shtëpisë sime. Koha nga momenti kur u nisa nga shtëpia ime derisa u riktheva përsëri ishte rreth 15 minuta. Pastaj u futa në shtëpi së bashku me njerëzit e tjerë dhe hëngrëm dark. Unë nuk u futa me gjithë automatik në shtëpi, por atë e hodha në lum, e pastaj shkova në shtëpi. Sa larg është lumi nga shtëpia juaj? Lumin e kemi shumë afër me shtëpin, rreth 200 metra. Kur u ktheva në shtëpi, nuk i thash asnjë njeriu se çfarë bëra. Por edhe njerëzit e familjes nuk më pyetën se ku isha, pasi u ndola nga shtëpia jashtë, sepse dëgjova zhurmën e makinës. Përse e keni bërë këtë ngjarje? Kush ishte motivi që të shtyu që të ndërmerrje këtë veprim? Unë u revoltova shumë me fjalët që më tha Shpëtimi, se përse ke shkuar me gruan time. Unë këto fjalë nuk mund t'i duroja dot, prandaj ika i revoltuar nga shtëpia e tij. Unë, edhe kur shkova në shtëpinë time, pasi u largova nga shtëpia e Shpëtimit, përsëri isha shumë i revoltuar për fjalët që ai më tha. Në këto kushte tronditëse, unë bëra atë që shkova dhe hapa zjarr në shtëpinë e Shpëtimit.
duke i vrarë të gjithë pjestarët e familjes. Për sëri, duke qeni tronditur, kam dalë me shpejtësi nga shtëpia e ti. Unisa në drejtim të lumit, që e kemi rreth 200 metrë largë nga shtëpia. Hodha automatiku në lumë dhe për sëri shkova në shtëpinë time. Me gjithë se pjestarëve të familjes, unë nuk ju tharë se çfarë kisha bërë, për sëri, isha e shqetsuar për veprimin që kisha kryer. Rreth orës 21, ram për gjumë dhe unë fjeta në dhomën time. Dhurata fjeti në dhomën e pritjes dhe shefqeti e bajamja fjetën në dhomën e tyre. A të zuri shpejt gjumi atë natë, apo vazhdoni të ishit e shqetsuar për veprimin që kishit bërë? Gjumi nuk e di se kur më ka zënë, sepse isha shumë i emocionuar për atë që kisha bërë, por di që në mëngjes jam ngritur nga gjumi rreth orës 7:30, kur dëgjova se të gjithë njerëzit e shtëpisë po bërtisnin, pasi kishin marrë vesh për ngjarjen e ndodhur. Kush e dinte tjetër vendin se ku ishte fshehur arma automatike? Vendin ku ishte fshehur arma automatike e dija vetëm unë dhe shpëtimi. Armën nuk e di se kujt ja kishte marrë shpëtimi, por di që arma ishte e fshehur pranë shtëpisë së tij, nga prapa shtëpisë në një qymez të vogël dhe ishte e mbështjellë me një plasmas. Unë e dija se ku ishte arma dhe prandaj shkova dhe e mora pikërisht aty ku ajo qëndronte. Automatiku ishte me një krehër dhe kur unë u futa në shtëpinë e shpëtimit, hapa zjarr me breshëri dhe gjatë zjarrit arma nuk mu bllokua. Pasi qëllova me automatik në dhomën e ndenjes, unë dola më njëherë përjashta. Tërhoqa derën kryesore dhe u largova në drejtim të lumit për të hedhur automatikun. A e mbani mend me lehtësi vendin ku e keni hedhur automatikun? Nuk e mbaj mend sepse ishte natë, por di që kam hedhur në lum, rreth 10 metër në thellësi të lumit. Kur u futët në shtëpinë e shpëtimit për të qulluar me armë, çfarë luge keni përshkruar? Unë u nisa nga shtëpia ime, zbrita në rrugën kryesore. U afrova tek shtëpia e shpëtimit, shkova te qymezi ku ishte fshehur arma, vendin e së cilës e dija edhe unë, edhe shpëtimi. E nxora armën nga qymezi dhe u drejtova për në hyrjen kryesore të shtëpisë. Hapa derën kryesore dhe kur u futa në korridor, vërejta që dera e dhomës së ndenjes ishte pak e hapur dhe qëllova në drejtim të gjithë pjesëtarëve të familjes pa ju folur. Kur u futa në dhomën e ndenjes me automatik në dorë, a i ke parë të tre njerëzit e familjes me saktësi se si po qëndronin? Unë kam qenë shumë i shqetësuar dhe i çoroditur, por i kam parë që të tre ishin së bashku shumë afër njëri tjetrit. A jeni penduar për këtë veprim kaq të rëndë që keni kryer? Unë jam penduar shumë dhe e ndjej me shumë shqetësim veprimi që kam kryer. Përse nuk jeni dhënë më parë shpjegime në polici kur jeni pyetur më një herë pas ndodhjes së ngjarjes? Unë kam qenë shumë i tronditur dhe nuk merja guximin për të dëshmuar, ndërsa tani po dëshmoj me vullnetin tim, i penduar për veprimin që kam kryer. Nuk do të dëshiroja që ta bëja kurrë këtë veprim që kam kryer. A keni pasur dyshime se shpëtimi mund të dinte se ti kishe shkuar me Florien? Nuk kam kuptuar gjë tek shpëtimi. Por atë darë kur unë i shkova në shtëpi dhe ai më tha se ke shkuar me gruan time, unë u revoltova shumë. Kur Floria kishte mbetur shtatzan, a ishte e shqetësuar dhe pse? Në kohën që ka mbetur Floria shtatzan, unë di që në shtëpi ka qenë edhe shpëtimi dhe nuk ka ndonjë arsye se pse njerëzit të dyshojnë për mua. Po ti a kishe dëgjuar fjalë nga njerëz të ndryshëm që thonin që shkoje me Florien? Përpara se të ndodhte ngjarja, unë nuk kisha dëgjuar një gjë të tillë, kurse pas ngjarjes filluan dhe u hapën fjalë. E para që ma ka thënë këtë gjë ka qenë gruaja ime, e cila më tha se i kishte thënë motra e saj që Floria ka mbetur shtatzën me Luanin. Natyrisht, unë këtë fakt nuk e pranova dhe i thash bashkëshortes time se kjo nuk është e vërtetë. A mund të na thoni edhe një herë me sinqeritet se ku e keni gjetur armën dhe ku ndodhet ajo tani? Unë siç kam shpjeguar edhe më lart, dua të them se armën e ka gjetur shpëtimi, por se ku nuk e di. Por unë dhe shpëtimi e dinim vendin ku e kishte fshehur, sepse ma kishte treguar vet. Por them gjithashtu se armën unë e kam hedhur në lumin që kalon në lumin Devoll, i cili kalon në anë të rrugës. Unë e mbaj mend që automatikun e kam hedhur në lum. Në vendin e quajtur Brinja e Odës. Gjë tjetër për të sqaruar lidhur me armën, nuk kam se çfarë të them. Po gjatë kohës që unë ishte për në shtëpinë e shpëtimit, dhe u ktheve përsëri në shtëpi, a je lagur rrugës?
Un jam lagu rrugës për në shtëpi, sepse e mbaj mend që binte shi, por edhe kur u ktheva në shtëpi, un përsëri nuk jam ndëruar. Qysh nga koha kur ka ndodhur ngjarja e deri tani? Cili nga familjarët tuaj ka dieni se vrasjen e familjes së shpëtimit e ke bërë ti? A i ke thënë ndonjëriu për këtë? Jo, nuk i kam thënë asnjë shoku apo të afërmit tim se vrasjen e kam bërë unë. E vetmja ditë kur për ngjarjen kam dhënë shpjegime është pikërisht dita e sotme në polici dhe theksoj edhe një herë se jam penduar jashtëzakonisht shumë për gjithë sa ka ndodhur. Po shef qeti me Bajamen, a kanë kuptuar ndonjë gjë në sjelljen tënde se ti mund të jesh autori kësaj ngjarje dhe ata kanë kërkuar që ta pohoje një gjë të tillë? Dua të them se shef qeti me Bajamen nuk di të kenë kuptuar një gjë të tillë tek unë dhe them se nuk kanë pasur ndonjë dyshim. Por as nuk më kanë kërkuar që unë të pohoj se e kam bërë vrasjen. Pesëmbëdhjetë vite pas ngjarjes së masakrës së Kozarës dhe rreth 15 vite pas momentit kur ai është arrestuar nga policia e Beratit dhe policia e Kuçovës. Për herë të parë, Luan Mara vendos të flasë për media, vendos të jap versionin e tij të të vërtetës. Vendos të flas rreth të gjitha pretendimeve, të gjitha motiveve të ngritura në opinionin publik të kohës dhe të flas mbi të gjitha, mbi eksperimentin hetimor, ku ai me zë dhe figur, i shoqëruar nga strukturat e policisë, jep dhe rrëfen dinamikën se si ishte kryer krimi. Gjithashtu, ai flet dhe për proces verbalin e firmosur nga ana e tij, por pa praninë e avokatit mbrojtës të datës 30 tetor të vitit 2006, ku ai vet inkriminohet. Si eksperimenti hetimor, si proces verbali i firmosur nga ana e Luan Marës, janë vlerësuar si tërësisht të pavlefshme dhe të papërdorshme nga gjykata kushtetuese në dy vendime të ndryshme. Ndiqni intervistën e plot të Luan Marës. Prej sa kohë është je në burgun e Peqinit? Këtu në burgun e Peqinit 9 vjet, që është atë 2012. Për qa jeni i akuzuar? Akuzohen për vrasje. Për vrasje në kujt? Vlajt dhe familjës. A mund të më thuash konkretisht si e kujton ti atë ditë, do të thënë, si i e informuar ti për ngjarjen që vllai jot, shpëtimi, bashortja, Floria, nipi juaj Artioli janë gjetur të vrarë në banesën e tyre? Unë kam qenë në gjumë në atë kohë, kam dëgjuar ulërimin e motrës së vet të vllajt, Ilirit. Po. Edhe jam mbledhur në gjumë dhe aty është na ulërimat, si pas dhe njështë tjerë që vraponin tre shpitë shpëtime. Po? Po, dhe nda tje, dhe tje o mora dhe shpëmire, dhe shkishtë në rrëtë. Ka që më kujtojnë, me që. Kam qenë në gjumë në to. Pas vrasjes, do doja t'ju pyesja, cile ka qenë marrëdhënia e policisë me ju? Pra ju jeni arrestuar rreth 10 muaj më vonë? Po, po. 8 muaj e gjysmë më vonë. Çfarë ka ndodhur? Pse u arrestua 8 muaj e gjysmë më vonë dhe nuk u arrestua direkt për këtë gjë? Nuk e di, në fakt, po të shikosh kronikat e kohës. Po? Ngjarja pak e shumë u zbardh brenda një jave. Çfarë do thotë u zbardh brenda një jave? U zbardh brenda një jave, doli dhe emri i autorit. Pa autori u shpall në kërkim, se nuk ishe moment, nga fjallët ishe larguar në Itali, Angreqi, nuk e tim. Ndërpo që aji aty ndodhesh në Kosovë. Po? Edhe për që di, mas një jave, nuk ishte me autor. Mbas një jave nuk ishte me autor? Nuk ishte me autor, ti është i dyshuar për armadja paleje, pasaj e ngjeli vetëm armadja. Mm-hmm. Edhe të gjitha pasaj gjithë pohetësia. Po? U hafë kundër familjës, edhe në faktë unë jam jetuar. Po? Edhe jam marrë shpesherë në polici, jam dojnuar shpesherë, po me kosë shkurtra.
Me kohë të shkurtra, ju e keni parasysh para se sa të arrestoni përfundimisht, apo jo? Po, pra, po, me periudha që na mbani, do të thënë ishte me kohë të shkurtra, me orë. E kuptoj, me orë. Me orë. Na dënonin, na benin, ishte punë e tyre. A e është ushtruar? Deri në muajin, po. Kjo ka ndodhur deri në muajin qershor. Ëhë. Deri në muajin qershor, pastaj si mua dhe vëmë tjetër, na lanë të lidhëm, na shkonin ku doni se s'kishim apo me ne, mbaruan e time. Po? Më pas, kur vjen një drejtues tjetër të klimat e rëndë. Kush? Sokol Bishka, e filloj sërish e time, të në mori sërish për bjerë. Po, unë e kuptoha që është herën e parë që më mori, a i kishe një vaj tendente, në muaj shtatorë, ku më ka marrë për e rëndë, për bjerë, pas i kishe marrë pa miljard e mje, unë isha i fundit. Edhe aty nuk po përqesëm dhe në mënyra se ti më ta në fund që një etiketuar për burë, ta i po të blef po, i këvrit vetën ose do vesh burë. Kjo nuk më përqesëm dhe kam diskutuar dhe me familjarët e mi aty, sa shë diçka e është më të mbesë. Edhe ku më kam ata fajtetorë, data 26, në Mosaroni, në data 26 dhe i 30, pa? Të rrish 5 dite 5 nëndë komisariat. Një qëllim e kishin, në mërë, se po të kishin prova në e me, normal që të kishin të manin aqë po. Po, ju e keni pranuar më pas që i keni bërë vrasin? Po, nga dhuna na tortura që asë dëbesh, si është shpëtosh në durte, dhe ata shë më duke që me asë tipolita, më duke që si. Nga kush jeni dhunuar gjatë asaj periudhe? Nga Sokol Bishka, Ermal Deo, Petri Fala, Bernard Daushaj. Po, më ka emra. Ishte në Satelin, po nuk ja di emra, se kishte shumë të gjithë shumë atë rinj. Të gjithë këta të kanë dhunuar apo ndonjëri prej tyre specifikisht? Këta katër emra po një. Kurse tjetë tash nuk i mbajmë me emrat e tyre të rinjëve. Po të katër këta po. Po ju keni firmos një proces verbal, Luan, ku deklaroni se jeni autori ngjarjes dhe se këtë ngjarje e keni kryer për shkak se juve jeni akuzuar nga shpëtimi disa ditë më parë se keni patur marrëdhënie jashtëmartësore me Florien. Zotëri, unë ju thash, unë në kam firmosur pa qeni përgjishëm. Ndërkohë, po rrisni tash në data 26, unë kam firmuar datën 30 apo jo. Po. Gjatë kësaj kohe unë jam masakruar edhe. Po mirë, firmoset për cilën arsye? Ka dhona për, ka dhona. Nuk tash e humb kontrollin fare, nuk po di çfarë bëj. Më thash shkruani çfarë doni, sa ti firmos, vetëm shpëtoje. Kuptoj. Të nesërmen ju shoqëroheni nga policia dhe janë pamjet filmike që janë të filmuara nga policia që ju shoqërojnë ju drejt banesës së shpëtimit, po? Da. Dhe ju dukeni i qetë aty, pa shenja dhune në fytyrë të paktën, aq sa shikojmë tek kamera. Dhe ju rrëfeni policisë se si e keni kryer vrasjen. Po ju kujtori se kam qenë unë atje. Po kush ka qenë? Ati ka qenë një njeri tjetërsuar. Po tash, unë isha me kompleti papërgjeshëm asë dhja gjatë parë se qa bërsh, po shkoja. Asë nuk e mbajt me pak fjallë. Se mbanë mund atë ditë? Asë një gjatë asaj ditë të fajnë. Në qëfar gjëndje keni qenë? Gjëndje është komplet shkatëruar. Morale, shpirtërore, fizike, unë kam qenë. Lëvërisë e të rishë. 5 dite, 5 netë në pa venë si gjumë. Se këton, lërët unë fizike. Po, pa vend si gjumë, pa ngrenë, pa pirë, i shkatorur nga gjitha ardhë. Ndërkoj... Isha kërësi si manikina, si ti është më komandoni, mi që ishë vendën e qafore të rrinjë militarë. Po mirë, për të përshkruar se si ka ndodhur ngjarja, ju instruktuan të punonjësit e policisë, apo si është vetë? Pa tjetër, ishim disa detajet, me që mi kishim gullitur në kokë edhe. Po për armën? Më shumë qështja e armës edhe...
Po faktin që faktin ti del në pamje ke një te pjesa mbrapa shtëpis ku ju thua këtu e fsheha armën. Po mbrapa atë po them para ty se instruktazhi më i madh. Dhe ku ndodhesh arma dhe ku hodh arma. Mhm. To ishin ato pjesë nuk kërsoja, kurse pjatë se ti kishtë ndodhë vatje tjera ishin në gati 10 muaj kohë që të gjithë e dinim se ti kishtë ndodhë vatje. Dhe ti folë aty, ti rëfen aty, e hapa derën godida, këshu ata ishin t'ullur në këto pozicione? Të pashtë të drejtë, unë nuk ujtoj pilës kërë kam bërë këtë video në gjukatë dhe shfaqën në gjukatë në procesin e parë. Edhe vetë jam apidu që kështë ndodhë. Nuk kam qenë unë e pakje. Këptoj. Luan, dhunë fizike është ushtruar dhe ndaj vllajt tuaj tjetrit, Ilirit. Jeni shëqyruar një kosisht. Ju e pranuat, Iliri nuk e pranoj. Jo, kemi shëqyruar një kosisht. Po si? Iliri ka shëqyruar të ditë, dhe më prapa ka marvesh, të ditë pas neje. Mhm. Tërpo që më nuk e tia, e ishte dhe i më dha Iliri atë. Këtaj. Iliri ka qenë të ditë pas neje. Po dhe ndaj ati e shëqyruar dhëmë. Po. Luan. Disa pyetje drejt për drejta. Cilat kanë qenë marrëdhëniet tuaja me shpëtimin? Shumë të mira. Kur thoni shumë të mira, çfarë keni parasysh? A mund të jeni më konkret? Unë kisha vlla, shok, gjithçka e kisha. Po ditët e fundit. Personi që dojam shumë mirë, kaq. Po ditët e fundit, cilat kanë qenë marrëdhëniet? Shumë të mira kanë qenë. Qysh ditën kur e mbyllë syt, sa që marrën shumë mirë. Po, ndonjë problem borxhi, përmendet në vendimin e gjykatës Beratit. Ndonjë problem borxhi keni patur? Asnjë lloj borxhi ti kam pas, as nuk më ka pas. Ditë të njëjtë borxh aty, po një borxh që ishte i shlyer. Okej. Okay. Ana ime dhe personalisht kemi jemi këtu bashkë në Greqi. Në 2004. Dhe ja kam shlyer atë borxh. Në kohën kur shpëtimi ndodhej në Greqi dhe ju ndodheshit në Havaleas Kozar, kush përkujdesej për nusën e shpëtimit dhe për djalin e shpëtimit? Kjo është bërë qikti e ti e këta gjyrujt e puna që kam qenë më t'i forë, unë kam qenë ati dhe nuk e më hojë dhe ka pëla më hojë. Kam qenë ati, kam fjellë në shpi. Bashkë me motër time, ka pas rrëtë dhe që më kemaj dhe vetëm. Se për 83, unë punatë time konsideroja motër. Edhe kushtoj që pëndonë ndryshe, le ta mundoj si dojtë, ma interesan shumë. Për mua jo ishte motër. Prevo. Fabula që ka ndërtuar policia është që ju e keni kryer krimin për shkak se keni pasur marrëdhënie jashtëmartësore me Florien. Po sikur kjo të ishte vërtet. Pse do të kryon krim? Pse do të thotë brisa ima po unë atë? Për shkak se ai kishte zbuluar se ju kishit një marrëdhënie me Florien dhe ju kishte akuzuar ju. Këtë po them, sikur të ishte vërtet kjo gjë, që thash kurrë vërtet. Pse mos ai të më brisa më po unë atë? Kuptoj. Tani ta bëjmë drejt për një gjëra absurde. Ta janë gjëra absurde. E kuptoj. Zoti Luan. Pashë teme, janë opinione, janë gjëra koti. Zoti Luan. Po, vazhdo. Në pamjet filmike që ne kemi siguruar nga ceremoni festive tuaja të shtëpi, ne kemi konstatuar një marrëdhënie shumë të afërt tuaja me shpëtimin. Pra, një lloj afeksioni mes dy vëllezërve. Kjo lloj marrëdhënie ka qenë gjithmonë mes jush? Kjo marrëdhënie nuk ka ndeshur thar shqyrë ditën kur e mbylli syt. Ai për mua ishte gjithçka. Rëjo, këto për këtë pjesë nuk e di njerëzit qatët si tonë, mua të më intereso shumë. Pyetja. Unë atë e doja jashtë mase, më tonë dhe jashtë mase. E kaqë. Pyetja. A keni patur ndonjëherë marrëdhënie jashtëmartësore me nusën e vëllait tuaj? Kurrë në kurrës. Jeni bindur për këtë gjë, zoti Luan? Kurrë në kurrës, edhe është zoti lartë dëshmitar të punë. Se tjetër kush nuk mund të shprehet. Është zoti dëshmitar. Ndërkohë ju keni qenë në një bashkëtesë gjatë kohës kur është vrarë vëllai juaj, po? Po. Sot ju jeni babai një vajze, po? Po.
Pa mund të më përshkruani më shumë çfarë ndodhi pas arrestit tuaj, cilat ishin marrëdhëniet me bashkëtuesën tuaj dhe a arritët ta gëzonit fëmijën tuaj? Dhe kur jeni bërë me fëmijë, gjatë kohës që keni qenë në burg? Po, kur kam qenë në burg, bashkëtuesja ime ishte 4 muaj 7 ditë. Edhe vajza ka lindur kur isha në burg. Edhe ajo në fakt mbrapa që isha në burg, që mora vesh të të dhena që i kishim bërë depresione për të e ju këmbin edhe nga policia më thak nga Sokol Bishka a i kishë të dhenë që i gje pëmijë do mbarë park pëmine i kriminelli do rritësh pëmine i kriminelli e tjera e tjera gjithë të ti ajo lini pëmijë po të është u rritësh bërë është klasë e nëm më dhenë e ti kam nira me gotë në sot kure këta kuar për erë të parë vajzën të ndë? Kër ishte e vogë. Pastaj, kër mora fërën e prej nga apeli, u shkëput prej me e. Edhe jam rilidhur në 2015. Dhe me kam 6 vjetë që kam mërë dhe në mirë. Në kuptoj. Ndërkohë ju jeni ndarë nga bashkëtuesja juaj, nga ishë bashkëtuesja. Ndarë, po pa tjetë, po unë s'kam qenë në njerë i bashkuar, s'kemi qenë me letra. Po, në bashkëtes keni qenë, ajo po, ka jetën e saj tashmë. Jo, dhe në bashkëtes, po pa në i kontrat, në i letër të më. E kuptoj, a tashmë ajo nuk është më me ty, apo jo? Jo, s'është me mua, është vetëm, të shpite prindërve dhe. E kuptoj, pra, ju përveç humbjes vllajt keni humbur dhe bashkëtuesen, keni, jo, nuk keni gëzuar dhe fëmijën tuaj, apo jo? Unë i kam humbur të gjitha, mos, nuk kam e gjemë. Sa vite bët që jeni në burg? 15 vjet. Luan, pardoni. Përse opinioni publik duhet të besojë se nuk jeni ju autori i vrasjes së vllajt, nusës vllajt nipi tuaj dhe nusja vllajt ka qenë dhe shtatë zën? Ja, po. Kjo çështje opinioni publik është nuk e di si ta shpreh, po. Të nisemi me anën ligjore më saktë. Të dënosh njëri duhet të kesh provë. Jo opinion. Se të, me opinione, ka ikur e koha kur dërnojsh me opinione. Edhe qështë e opinione si ndërëson kujtë, po unë besoj se më shumë të qështë e opinioneve, nga jo që ne dyshtëm që ekprimi është brata fisit, edhe opinioni është shindarë. Ata janë jashtë, janë më zotë, janë më të fëqishëm. Ne jemë të dopti, e normal që i dopti ha gjithë mund. Po tjeni sigur që nga dosje, në qëse gjithë në qysh, si kur një prove vogël nga i meje, atë e gjukatë dhe kanë drejtë më dënojnë. Po, pa prove. Edhe sa për, përsoj për këtë tyre, në shkrimë e vetë një eksperiment e shantër, to me vetë një gjukatë kushtet du të janë rëzur dyja. Dhe më dhe, kam pasurun drejtë në këtë pikë. Janë dy vendime, njëtë 2011, njëtë 2016, ku janë rëzuar në dy procesën ndryshme të dyja prove. E paliqëse, janë shpallur paliqëse, për qështë në opinionit, nuk e di, të dërosht jeti në opinion për saj bje, kur zdo më ndërnojt. Sot pasi ka ngaluar 15 vite, ka. A mund në thoni, në rrasë se nuk jeni ju autori ngjarjes, kush e vrau vllajin tënd, dhe kush e shoj familjen e ti përfundimisht? Për cilin motiv, sepse Armando Mara është një person i afërt me familjen tuaj dhe me cilin keni patur marrëdhënie jashtëzakonisht të mira. Me kë? Me Armando Marrën si familje, më parë. Më parë? Po. Marrëdhëniet tona u ftohen, domethënë. Ja, 3-4 muaj pasi ndodhi kjo ngjarje,
Oftohen për një qështje të jetë të cilat janë shpjeguar gjitha një mjë që kanë deklaruar si primit e një familjat e tjerë. Përse është Armando Marra i dyshuar nga ana juaj dhe nga ana e familjes tuaj, sepse ju të gjithë jeni të unifikuar në një mendim, a i mund t'a këtë vrarë? Në rrasë të do t'i këtë vrarë a i t'a afrë me tuaj, për cilin motiv do duhet a kishtë e bërë t'i gjë? Po pra, sa shtë të thash për një, u përës shkak për shpëtimi për prishin e të jetë të ditë, dhe me ka qenë aty në debat kërë ka përë dhe pas të gjyshi atit me timat, ka qenë dhe shpëtimi prezent. Shdo kur sigura i ka qenë shka ku kërëtor për prishin e këta dhe. Besoj unë. Po mirë, nga shkurti dhe deri kur arrestuat ju, ju keni tentuar personalisht dhe si familje të gjeni autorin dhe të zbuloni më shumë rreth motiveve të vrasjes? Ne ja lëmë shtetin dorë. Qysh, kryetarë, të thamë që kemi dyshime këtu, po ja kemi lënë shtetin dorë. Pse që në fillim keni dhënë emrat e këtyre personave? Patjetër që po, dyshime tona keni dhënë. Ju personalisht, apo... Ja, familjarisht, edhe unë i kam dhënë dyshimet, por thash unë pa prov, nuk akuzoj do njeri, po thjesht dyshoj. 15 vite pas ngjarjes, si ndiheni sot? Unë jam i shkatërruar në gjitha drejtimet, nga ana morale, shpirtërore, vetëm me një njeri që është në si puna ime burg e kuptonë, do të thjesht pa drejtësisht burg. E sa huan shpirtërisht më shumë, jo fizikisht, fizikisht isha për në qështje tjetër, do edhja tje shumë për burg. Po për që akuzë më ka rënduar jashtë mase dhe më ka shkatëruar në gjitha drejtimet. Çfarë kërkoni sot? Atë që kam 15 vjet që e kërkoj, drejtësi, thjesht drejtësi. Thjesht drejtësi? Drejtësi. Se na i me nuk është vera thjesht drejtësi. Edhe më thakë, me me si jam vera zgjyqe normale. Thjesht ka qenë para gjykura që është fillim. Pa të starisht dhej në të pikë të dënë është një aspot më kotë. Po më shumë dëshoj se ata që janë interesuar që unë mos dalë në burgu, ata bënë që mund që unë të dënojë. Sepse vej tre me një talje të mundshme timen, do rihapën e timet. E kora rihapën e timet, do është me këtë drejtinere që është në horizont, nuk e tim që rezultat është dojapi, edhe besoj të i tre me kësaj. Ja, besoni se do dilin dhe njërë nga burgu pas gjithë tyra akuzave? Unë shpresoj, por besim dhe drejtësia nuk kam shumë. Dhe nëse do dilni, çfarë do bëni më pas? Dhe sot ditja do mundohesha me mishë me shpirtë si parë dhe shqyën gjarja. Pasaj, atek, ajo është e para, pasaj persona që më kutë mua këtu, t'jati lëveri para ligjës. Çfarë mesazhi keni për familjarët e tuaj, për nënën tënde, zonjën Bajame, e cila ka humbur djalin, shpëtimin, por djali tjetër Luani është në burg? Nëna ime është njëri fort. Ka përballuar gjithë kusure. Gjithë të unë e temë shpesh e rëvej durim. Durimi është me gjithë. Se s'kemi shpenjë. Tash, i do t'i haqit mojnë. Që që shpesoj. Po nga organet e drejtësisë, qëfar kërkoni? Nga organet e drejtësisë. Dikë se pari më kërkoj të parë dhe nxarje. Ajo është më presori për matë të parë, atë e dojë dhe nxarje, dhe është duke me i matë për drejtësim, për policim, për prokurorim, për gjithë. Është duke me i matë. Është nxarja me rëndë që kanë dozë në njërë. E të besh që kur e keni fut një autor brenda dhe lera mos nga kjo që konu shkon. Të tjetër dënohet me prova, jepi prova. Në fshatin tuaj ka patur ngjarje të tjera kaq të rënda kriminale sa kjo më para në historinë e këtij fshati, majsa ju dini se është një nga ngjarjet që ka tronditur thellësisht opinionin publik në vitin 2006 kur ka ndodhur. Sa kam dhënë unë në zonën, jo në fshatin tim, por në zonën nuk ka ndodhur ndonjëherë një ngjarje e tillë. Besoj është e parë.
Po mirë, për foljet për marrëdhënien tuaj me Florien, erdhën pas vrasjes shpëtimit apo ishin më përpara? Pas vrasjes përpara, se opinioni, sidomos opinioni fshatit është shik më me ekzagjeruar. E kuptoj. Po pas filluar, po besoj që jo nga persona ose më thak nga njerëz të përgjeshëm, po ata që ishin të interesuar i përhapën këto më shumë. A keni një mesazh sot për autorët që ju pretendoni si ju kanë vrarë familjen e vëllait dhe vëllain tuaj? Ja, atyre që kam bërë këtë mesazh, unë them që edhe ta vonë Zoti është më drejtësia do vendosë ndjenjat. Me qënë se ju nisët këtë punë, unë them që vazhdojeni dhe këtë ngjarje ka shumë anëtesë. Kjo ishte intervista me Luan Marrën, personi i cili është i vetmi akuzuar deri në këto momente dhe i vetmi i dënuar nga tre gjykata, nga gjykata e Beratit, gjykata e Apelit Vlorë dhe nga gjykata e Lartë, si autori dyshuar i vrasjes së tre fisht, ngjarje ndodhur me 9 dhe 10 shkurt të vitit 2006. Luan Marra, vëllai i Shpëtim Marrës, ka rrëfyer në këtë intervistë që ju ndoqët versionin e tij të vërtetës dhe pretendimet e tij për ngjarjen ku ka qenë ai para ngjarjes, ditën e ngjarjes dhe më pas. Ndërkohë, javën e ardhshme në episodin e 4, ne do ndjekim materiale të tjera shtesë, materiale interesante për një person i cili përmendet dhe nga Luan Marra. Bëhet fjalë për kushërirën e afërt të Luan dhe Shpëtim Marrës, Armando Marrën. Kush është ky person? Çfarë e lidh sipas familjes? Prindërve të Luanit dhe Shpëtimit, motrës së Shpëtimit, çfarë e lidh Armando Marrën me këtë ngjarje? Përse Armando Marra, ditën kur ndodhi krimi, pretendoi se ishte nisur për në Greqi, cili ishte versioni i mëpashëm i rrëfyer për para policisë, në momentin kur është shkapur? Cila është e vërteta e automatikut, një kalashnikovi gjetur në banesën e Dilaver Marrës, babait të tij? Rrëfimi i këtij të fundit rreth kësaj arme. Çfarë e lidh këtë armë me dy gëzhoja të gjetura jashtë rrethimit të banesës së Shpëtim Marrës? Për këto dhe shumë pikë pyetje të tjera, ne ju ftojmë të ndiqni episodin e 4 të Hënën e Ardhshme. Ndërkohë, njëkohësisht ne i bëjmë thirrje Armando Marrës, me cilin deri në këtë moment nuk kemi arritur të kontaktojmë. Pretendimet janë të shumta se ai mund të ndodhet në Itali, por deri në këtë moment që flasim nuk e kemi patur të mundur të kontaktojmë me të. Dhe i bëjmë thirrje, në rast se ai do të rrëfej për versionin e tij të ngjarjes dhe të gjithë dhe t'ju përgjigjet akuzave të kushërimeve të afërt atyre personave me të cilët ai hante dhe pinte deri me datën 9 shkurt, për t'ju përgjigjur akuzave të tyre dhe për dhënë ai versionin se ku ndodhej me 9 shkurt, me 10 shkurt dhe të gjithë akuzat e mëpashme për blerjen e drejtësisë. Mund të na kontaktoj në numrin e telefonit të redaksisë e emisionit Uniko apo në rrjetet dhe profilet zyrtare në rrjetet sociale të emisionit Uniko. Ishte gjithçka kishim përgatitur dhe për këtë episod të tretë të masakrës dhe enigmave të masakrës së Kozarës. Natën e mirë dhe faleminderit që na ndoqët.